Quiz. Çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çifti i ri i komshinëve, personi i babit, çaja e bebit, data e kredisë apo shefi i ri? E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë. Me mua në studio ndodhet një legjende gjallë e rrjeteve sociale, por edhe e sheshëve e parlamentit dhe e partive. Dashamir Shehi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si jeni? Mirë. Si është Dashamir Shehi në këtë mëngjes? Oh, me gjithë to fjallë që thati ju. E kam për të të faktu. Fatkesisht të paguem. Të ngrejnë humorit. Ja, mirë, mirë. Vetëm të lutëm, thuaja për të sa më afër mikrofonit, të të ndimoj, po? Është ditë e bukur, kohë e bukur, po vinë pushimet, sigurisht vetë vetë ju ka në këtë kohë një atmosferë pozitive, them që më rafshim personale dhe si... Personal, ja, në rafshim në personal, nuk është fare atmosferë pozitive. Por, sigurisht politika nuk pranoga këto lloj interpretimesh. Kohët janë vështira, politikisht, janë vështira... Duke jenë, kur jenë opozit, janë sigurisht e më të vështira. U dhe më bromi që në emision i thashi, opozita ka gjithmonë rrugën malore. Malore, po, e ndoqë, nuk duket, por ju ndjekë, zoti që ashtu si që bëjnë fakt, që ditërisht shumë të rinje, keni vënëre që jeni një mit në përjetës sociale, ju konsiderojnë legenda disa. Përshka këtë memet, ju e dini që farë janë memet? Jo. Nuk ju atregojnë staf ju e? Unë... Njëra, unë nuk kam stafi. Për bashkëpunëtor. Por, me thënë të drejten, unë nuk jam shumë konfident me këtë punë. Me rritën sociale, për flasë. Jam njëri që nuk vej status, nuk përgjegjime, nuk bëjmë. Kam dhe unë një faqe atje të harruar në një farë mënyrë. Por, nuk jam. Okay, po është mirë, është gabim, nuk e di, do ta tregoj kohë. Dakor, po më vjen shumë keq që gazetarët me të cilët ju kontaktoni shpesh nuk ju kanë njoftuar në rrjetet sociale, sidomos në Instagram. Po, disa që fotot tuaja me muskuj i keni parë ato janë. I kampanjë. Po janë të gjitha dashamirë sa. Dashamirë. Është një grup atje që ka disa grupe, absolutisht janë dashamirës. Në një farë mënyrë, megjithatë ata thashë, nga që nuk jam një njerëz që përgjigjem, që kontaktoj, që kishte donjë impenjim. Pa tjetër. Më thonë drejtën. Dhe këto që hiqen që... Rama për shumë është gjithë ditë në Facebook. Pa Facebook më Rama besoj që ka një 30 veta, para më brapa. Po Berisha sa ka? Nuk e di sa ka, po sigurisht që ka dhe shumë njerës, sepse është e pa mundur fizikisht, ti ti përgjigje gjithë njerës vetë, marës, edhe në stilet sot për sot nuk e bëj dot. Mundet ndarën. Edhe në stilet e komunikimit në rrjetet sociale, Berisha dhe Rama kanë një ndryshim thelpsor. Basha shkret historinë vetë. Duket sikur Basha ende nuk ja ka dalë të futet midis që të krijoj binomin Rama Basha ose të krijoj përballjen. Është vazhdon ende fatkesisht edhe në rrjetet sociale Berisha me Ramën. Rama uron përshëndet gjithkohës, bën sa statuse shumë elokuente, ndërsa Berisha me qytetarin e ti digital. Dashena, mami që dashur, nuk e keni fare në rrjetet sociale, kështu që nëse doni ta pyesni për ndonjë send, mund të përdorni vetëm numrin tonë të telefonit 069-292-644. Jemi me deputetin e parlamentit të Shqipërisë, deputetin e kuvendit Dashamir Shehin, dhe me qëra fjalat të kuvendit, fjalimet tuaja shpesh bëhen virale, jepen të plota edhe në media, edhe në mediat online. Si ju bën të ndjeni kjo fakt? Po sigurisht më bën ndjen krenar, ha? Plus që mjave dhe një avantaj, një njëri si unë, që në i farë mënyrë jam, domethënë, pa ndonjë struktur nga marapa politike, të madhe, jo të madhe, po, të madhe të vogë. Se ka plot rinë që nuk e din që ju nuk jeni deputeti i PD-s, por ja, i LSHK-s. I LSHK-s, një, dhe kjo është një mjetë, me thënë të drejtën që vetëm kote fundit imi bërë koshienë se sa fuqi ka, edhe sigurisht edhe kjo do të thashë, do njerëzit e vetë, do të adaptojsh, do të lidhësh, do të bësh. Por më është bërë qefi shumë, domethënë që ka pasur një kapacitet shpërndarës nëpërmjet rrjeteve, i cili është gratis në një farë mënyrë. Unë jam një njeri që nuk më ka munguar raporti me informacionin, me mediat, me vite kam qenë prezent në televizionin, radion, gazetat, në këtë median tradicionale, po e themi. Sigurisht që kjo reja ka një kapacitet shpërndarës shumë të madhe. Para zgjedhjeve të 17-s, kur ishte Blushi ai që e bënte opozitën e fortë të Ramës, ishin fjalimet e Blushit në parlament që të merrin shumë vëmendje nga mediat, tani janë fjalimet e Dashehit, e megjithatë duket sikur Rama për të futur në aktualitetin politik. Rama nuk ka asnjë lloj ndjeshmërie nga agora e debatit politik në vend.
Shikote, shpesher kjo është një façatë. Ideja të qëndit i fortë, i përjetëshme, që unë nuk pyesë. Kjo është tamana, si të thushë, këto janë shenjat e frikës. Nëse edhe Berisha duke i shumë i fortë para 2013-ës duke i pathyshëm. Po pra, edhe Berisha kishe frikë, pra ndaj thonë të atë të njëtë. Dhe koha të regoj që edhe Berisha nuk i kishe punët mirë. Thonë të që unë do rritë dhe një 2002. Nuk zbres nga kali, ishte termë. Nuk zbres nga kali, nuk dal nga ujti, bëj kaq kilometra. Ama në ujë vazhdojnë rritë Berisha. Nga këtë loj butaforie politike që ka Shqipëria, se jemi vënd rural, ne vim këtu nga Mexhlisi. Me të gjithë mendjen para turma se kemi, më thënë, një sportin kombëtar. Që i këtë bënd edhe ai dhe fati nuk që shumë i lumë të rrugë. Njëta histori, po përsëritet, se historia përsëritet gjithë një. Fatkesisht, po, ene jo, parë shumë e dhja, në dytës tragedi. Se si interpreton që në mundë. Po historia përsëritet, po ta keni lezu Hegelin, një filozof, ka të më të famshë. Një libër të vetin të famshëm që thot filozofia e historisë, thot zhvillimi ka një formë spirale, po një gjitet sipër, por që përsëritet. Çdo pikë e spiralit vetë përsërit veten në një shkallë më lartë. Edhe kjo ndodh edhe këtë. Pra në këtë moment ne po presim pushtimin, çlirimin, në çfarë pikë? Absolutisht, unë besoj që jemi ke momenti i dekadencës, domethënë, pushtetit që vjen e thotë që unë do të rri 100 vjetë, që nemi të pathyshëm, çdo gjë që them, unë është drejtë. Është ligjë. Është ligjë dhe pasaj punë fare, ndodhë ajo që ndodhë me para arsit. Me gjithë me thënë drejtën para arsit, ishë një kontribut në qëshet e shtetit. Dhe i lanë disa punë mëra pa Shqipërisë. Me afton tunelit që i kalojmë për dit, i bënd kërë, në fakt, kërë s'ka që të lejë, kur gjë tjetër. Përveç se këtyre pjacave që të regojnë grotesku, të regojnë mentalitet në butaforisë, që hajtë të ndërtojmë sheshin e fshatit, ku do mblidhemi me kostum për ditë djele. Jo të ndërtojmë ujësils në fshatit, jo të ndërtojmë rrugët në fshatit, që të hecim më mirë, të hecim më shpejt, kemi ujë në përshpit tonë, po të ndërtojmë atë ku të thash mblidhemi, sheshin mënd njëri tjetër, ku është, si thë skena, është teatri i butaforisë tonë, jo i seriositetit. Për ta cituar për herë të fundit të Berishën, aludohet se kishte një shprehje e thënë për mediat e huaja apremoa le deluj pas me Qameti. A mos duket sikur i shkon Ramës për shumë për shtatë? Jo, sigurisht që i shkon Ramës. Unë të dy këto personazhe e kam pas në kontakt me Francën. Rama pak më gjatë. Po. Me po Berisha e ka pas më dinjitë ose e ka pas si doktor pak. E ka pas si kloshar. Po, nuk do të hyj terminologjisë. Të artit, po, në fundit, këto janë në i farë mënyrë artist që po realizohen si artist, si pas mëndjes tyre, në Kongur janë pushtet. S'ken më qesharake, se kjo nuk. Pse, ekspozitat e Ramës, ma di justifikojnë një pjesë të pasurimit të ti këto ka? Sigurisht, të që unë nuk e di. Ju me ndoni sa i ka shi 200 milion lek piktura? Absolutisht, unë pikturat ati të mund këtë njërë që i blenë. 200 lek, i sigurisht, jo të 200 aqë sa thot, të ndërtusit e Tiranës do t'i blenë shumë atë e. Sepse, ndodhë, gjithmonë këmë e kërëministrë. Kjo është që punë si që blenë shë indulgjensët. Për parë të kishës ke blenë shë të për të falë mëkatet tue, edhe për të pasë favorët e papës. Edhe këto mund t'i blenë, po jam e sigur që jeshtë teritorit, këto biznesmente që pri sigurisht i blenë, për t'i varkë studio vetë, por ti pasës si një loj patente që ne jemi me ty shefi dash, po e dumë kontrapartin, dumë lejen, dumë shpërblimin. Kjo që besoj e ka të marë. Zotë që do më lejon, vetëm të lexoj dy mesazhe, ju e dini, ne jemi këtu vetëm për mesazhe, për publikun, si që janë politikanët në fushat, vetëm për vota, aqë të sjellshëm dhe të dashur. Ndërko po diskutonim pak më herët miq për pushimet ideale, Santorini, Driloni, etjerë, me familjen sigurisht, më duhet ta mbyll, Rom, thot Sheila. Partia Demokratike ka nevojë për një lider të vërtetë dhe jo për një 16 vjeçar i cili ka mendin për të krerë flokët dhe për parti nuk bën asnjë gjë. Dhe Francesco na thotë çfarë mendon zoti Shej për çështjen e teatrit, për ligjin special që kaloi dhe për faktin mbi të gjitha kanë përshtypjen se themra e Akilit ajo që nuk po diskutohet dhe ajo që njerëzit, sidomos mediat, kjo është kritike e vogël e imja për kolegët, ajo që mediat mbi të gjitha nuk e kanë në larg pamësi është fakti që në veting fillimisht kaloi gjykata kushtetuese, u paralizua, nuk kemi më gjykatë kushtetuese dhe që nga i momentu duk sikur filluan ca vendime të çuditshme të qeverisë,
antikushtetuese. Sigurisht një pjesë e tyre të akuzuara si tilla. Ju si e shihni? Një që ta marr nga kjo punë e gjykatës. Ai gjykat nuk është se ishte shkëlqimi i la creme de la creme. Po, la creme de la creme. Po, vetëm thojeni në mikrofon. Por u mbyll me qëllim. Po, realisht mund punonte, do punonte me gjithë defektet e veta, u mbyll me qëllim që Zoti Rama këto 2 vjet, domethënë që ka përpara deri kur mbyllë këtë punë, se unë besoj që do zgjas një vit e gjysmë, 2 vjet. Do punë bëj çfarë të ketë. Është në fund të mandatit të dytë, don të ti mbyllë gjithë aventurat e veta, shumë mizë janë abuzive. Jam vjedhje të pastër. Të cilat jo vetëm teatri, jo vetëm teatri, edhe të tjera do shikoni këtu po rrugët e përkëshu që janë një turp i madh. Edhe ajo e rrugës Durrës Kukës. Tarifa. Jo Durrë, po ka dalë një tjetër të që është edhe më qesharake në kostët, në çmimet e veta. Nga Kashari deri këtu. Po. Po thuajse të gjitha. Po tek kësaj kohe janë shkelje, do të kaloni patjetër nëpër gjykatë. Me mbylljen e gjykatës tash i arbitri vetëm në këtë shtet ka mbetë drama. I cili mund të marrë vendimet si dëshmi, por vendimet janë aty, nuk është se hiqen. Rikthehen, gjykohen pas 4 vjetë, pas 5 vjetë, nuk do të shpëtojnë kësaj punë. Sepse kanë trash kaq shumë zullumin, sa që do akpuzin po vetë. A s'keni frikë se mund të ketë një mandat tretë Rama? Jo. Ja, nuk kemi absolutisht. Skenar i mund. Po tu mund të ndodhë çdo gjë, por unë besoj që thash nuk është se do të arrëzojmë ne, do të rrëzohem vetë. Okay. Se kanë tepru kaq shumë. A mos është kjo frika që kanë njerëzit se prandaj e ka marrë kaq shtruar Basha se mendon që do rrëzohet? Jo, po Basha duhet bëj punë vetë vetëm. Po e marrë shtruar do të rri po shtruar. Por do jetë shtruar. Okej. Okay. Shu që kjo, ndërsa përsa i përket punës së teatrit, unë gjykoj shumë edhe mbrëmë, thashe e theme edhe për ditja, thashe edhe djenë në imbledhe grupë. Gjykoj që pjesa jo në politike, ne diku kemi gabu si opozitarë në këtë punë. Shkum jo turëm si të qëshës artistike, teatrit, që mos prishe teatri është kjo. Vlerët artistike të teatrit. Vlerët artistike të teatrit, skenës duhet i... Diskutin artistë. Është bota e tyre, është hapësira e tyre, duke i okupuar nefsi politike dhe hapësirët. Një tjetër gatë strategjike e... Jo, e njëta gjë për saj përket arkitektura, kultura, le t'ja lejmë filozofëve, kemi arkitektu... Urbanist, filozof, që e mbrojnë më mirë se sa ne politikanë. Për te dhe rasteve konkret, ne duhet merëm, që jemi marë, po këtu duhet vazhdojmë thëllojmë, në këto shkeljet mëdhaja që janë bërë këtu kushtetutëse, ligjit, abuzime me gjën publike. Ne jemi përfaqësues publik. Ne duhet të merrem me gjën publike. Kontrollojmë gjën publike. Çi do të thotë? Për teatrin, shikon sa vend të shkel atje ligji. Rreth para e kjo është tokë bashkisë Tiranës, e qytetit Tiranë. Duhet kalote në përqillin bashkiak Tiranës. Këto bën një ligj ad hoc. Ligj special, po. Po thotë një ligj veçantë special, ligje speciale bëhen vetëm në raste lufte, në raste veçanta. Forca madhore. Kalamitete. Kupton, na kanë rënë tërmetë, çna rënë këtu që duhet bëri veçantë, sepse kjo është vjedhje veçantë, është pa precedent. Spektakolar. Prandaj duhet bërë me një ligj të veçantë. Kjo është pjesa jonë me këtë duhet merrem. Okay. Vëllën tokën e ja dhanë të drejtën ta marrë ministria kur e ka bashkia, sepse në bashki nuk kalon të kjo punë, se duhet me 2/3 sipas ligjit. Po. Kjo është vjedhja e parë. Vjedhja e dytë është që kjo është tokë publike. Ti nëse do ta japësh do të hapesh me garë, me drejtë, me qëjtat, ta shofëm sa mund të marim maksimalisht nga kjo tokë publikene. Pse duhet mergemi, si me thënë, kaq para 30 milion, sa thot kjo zotria, dhe kjo do të analizohet. 3 milion e euro. Pse të marim, mundet që marim 6-6, ka ndoj firmë tjetër që na jep 6-6, pse duhet? Edhe kjo është... Kure bën njerëzit me jo borë shpia... Pa pra, edhe kjo është një shkelje tjetër. E fundit fare të eliminon tenderin, gare në këtë punë, sepse dikush paska bërë një ofertë. Të pakërkuar. Po pra, ky dikush i ka 290 metra dhe kërkon 6600 metra. Ka 3% edhe kërkon 100%. Kjo është për te i Gojdës Nastradinit. Kjo është varës, dhe me thënë, edhe Gojdë ka i peshe. Ky ka vunë një, jo një Gojdë, si Nastradin. Një thumë. Një thumë, një pines ka vënë ky, edhe do të marrë gjysmë e Tiranës. Po kjo është një tur pa precedente. Kjo është shkelje, pastaj ti lëm, pastaj rregullat urbanistike, si koeficienti i shfrytëzimit do shkoj kaq që ky bllok u madh ulet atje si tullë madhe në mes Tiranës. Kuptoni dhe dëmton gjithë atë hapësirë urbane që ishte aty e gjelbëruar me ato elementet e veta që kishte deri dje, që ishte
Pasaj të thash hymë të uke pjesa historisë që unë kam qeftja delegoj ne si politikë tjerë. Specialistë dhe. Do më dhënë, kjo është një vjedhje, ka dhe më të mëlaje se kjo qeveria. Po kjo është shumë e turpshme, se shumë e dukshme dhe është në qendër të qytetit. E dhe spitalet që bëjnë? Vjedhje, po, vjedhje janë spitalet, vjedhje është dhe rruga kombit, vjedhje është dhe kjo rruga e re që dhe bëhet, e kuptosh, që e ka kostën 10 euro, 10 milion për 1 kilometrë, ka që ka kjo, koncesion i ri. Vjedhje janë shumë nga këto gjëra, vjedhje është e naftës që s'paguin taksat, dhe me thënë, u bë kaq kohë që s'marrin vesh se ç'bëhet me sektor. Tu ka shumë vjedhje. Mi po kjo është e turshme. Por vetë si është vjedhje, se ç'është vjedhje? Është një, kjo nuk është vjedhje, kjo është grabiti. Se vjedhja në fakt është në mentalitetin shqiptar që u marr diçka dhe e marr mçetas. Mos më shikosh ti. Po ka ndërsa jo. Rama ka shpi grabiti. Që kot që është këtu thotë e marr un thotë, se është e imi ose më takon mua thotë, se un kam marr votat, se un kam 1 milion shuplaka. Kjo është grabiti, ja? Që do të thonë u ai e din që ti e kupton që kjo është një abuzim, me po ti nuk e çfarë bën. Një pyetje për 1 milion shuplakat. Ajo, ato ishin 1 milion shuplaka ndaj stilit opozitar të Partisë Demokratike. Për herë të parë një majorancë është praktikisht majorancë absolute pas një lloj asistence nga parti tjera. Dje madje e quajtët qeveria më e majtë të gjitha kohërave për jashtë atë komuniste. A mendoni se shqiptarët janë bërë pak pishman për faktin që timonieri ju është i vetëm dhe ndërkohë nga ana tjetër, në qa pike ju duke të basha sot? Në rrugën drejt... Për që unë që kojë që shqiptarët janë bërë pishman me kohë, se shohën që kjo nuk është se po grabit opozitën. Se njëzë që përshirë, kjo grabit atore. Jo, për që po... Kjo grabit ato që... Kuptotje, kjo grabit ato të cilët i dhamë votët. Shqiptarët e thjeshtë të ndershëm që mendojnë të shkretet që duke votuar ndryshën e një periudhë saktumë të përmisojnë jetën e vetë, si pas një logikën të rëmojë. Që që nga kjo pikëpam, po, që që duhet ishte? Që që duhet jetë dialektika e demokracisë, ti merë pushtetit, mundohesh bësh aty, ne që rrim për balë, kritikojmë, sulmojmë, propozojmë një alternativë. Propozojmë edhe një alternativë, sigurisht. Mora parë duhet njësët nga propozitë. Se nuk e kemi qeverin hije për herë të rallë në histori, ne nuk kemi një qeveri hija aktualisht nga PD-ja. Nuk e kemi, me thënë të drejtën, jo nga PD-ja, për përgjësi nga gjithë opozitat. Nuk kemi qenë, sepse, me thënë të drejtën, partitë tonë, leadershipi jonë, shqiptar regulluar, balkanese, është pak i liqarë. Është më thënë i liqarë, që nuk i propozon njerëzit që përpara, se pasaj mund të që t'indroj, ndërkohë kur vjen pushteti, afrojnë të ri, por qërë ka saj, vjen ato të afrët, vjen kushurit, vjen bashkëshatarë, dhe më thënë, dhe që nga kjo përpam, që na duhet kjo punë, thot i lidhim këmbët vetës. E kupte. Që që mi po ku harron që i bën një dëm vetës, sepse po t'i afrojnë shqiptarëve me një ekip serios, në sigurisht që shqiptarë mund qofin që i këto zotri bëjnë ndryshimin nga tjerë. Kjo është një defekt i madh i politikës, por nuk është i vetmi. Tu po të mërmi me sa defekte ka demokracia shqiptare, kam frikë që do më bizotëroj defekte. Ma të, sepse është një gjë ka gjere, në i popull i cili s'kishtë asë një loj përgatitje për këtë punë. Për ju është në shkurtër, 25-6 vjetë, njerëzit do thonë që po, në një jetë kemi, edhe është e vërtet. Mi po për historinë i kombi për demokracinë, për emancipimin, shëgjëror, aqë më të e për politikë 25 vjetë e një sekundë. Qatë, me të cilët krasojmë ne, kanë shegoj që ushtrojnë të njëjtën punë si ne, edhe kanë pas rrethana krejt tjera, vinë nga histori krejt të tjera, kështu që unë them që është bërë goxha rrugë në Shqipëri, e mira do të ishte që ishte bërë shumë më tepër dhe në mënyrë të ndryshme. Edhe në drejtimin e duhur, mbi gjitha, unë me që jemi të qastet, kam nevojë t'ju vjedh disa qaste, sepse të lexoj mesazhet dhe mbritura në 069-929-2644, pyetini zotin Shej, çfarë mendimi ka për zgjarjen e Gramsh me kryetarin Elmas Haruni, tuneli Kalimashit është sa tunelet, turbinave dy ecëve, marrë më pëlqen sinqeriteti i Dashit, a mund ta pyesni jemi në udhëkryq politik apo jo? Dhe çfarë mendimi ka për Lali Erin, zoti Shej? E marrim me radhë, Elmas Haruni ngjarja në Gramsh. Tash më duket që një ngjarje e stisur. Jo, është vetëm e stisë, po e egzagjerum në media, sigur që ka ndodhur. Një njëri që ka pi në Gramsh. Gramsh është një gjyë. Po, një fshatër, një fshatër.
Kupton ti kafi edhe që është zirë me policët. Një histori që ndodh. Kam shok me siguri se bashkë. Jam në të njëjtin vend besoj. Nuk e shikoj që e thurrisin me emër njëri tjetrin, kupton. Do të kenë tupi bashkë. Të cilin merren me kaq seriozitet, këto merren këto media prop qeveritare për të diskredituar nëpërmjet Harunit Partinë Demokratike. Opozitën shqiptare. Edhe unë them që bileze Partia Demokratike ka marrë me shumë seriozitet çështjen e Harunit. Harunit bën mirë që herën tjetër të pijë një pije pak më të tetë, që ta majë. Ose ta mbaj. Leqë nuk pihet zoti Haruni në 45 gradë fat. Kjo është gjithë historia dhe ta mbyllim këtë se kjo është një histori fare pa vlerë. Mediat ju morën me kaq seriozitet, nuk bën gjë tjetër vetëm se tregun që po i shërbenin deri në budallik. Edhe pa kuptuar. Edhe pa shërbimet tu të rishkasin pa dashje. Mbaroj, kjo është gjithë çështja. Në thashë themet dhe zërat që ju mund të jeni kandidati opozitës për bashkinë e Tiranës, thashë që do jetë gara më interesante të gjitha kohërave, do kemi Lali Erin me Lalën e opozitës. Ju çfarë mendimi keni për Lali Erin? Shiko, unë herë nuk as kemi vendos, as jemi marrë vesh. Sigurisht, sigurisht. Është një punë premature, tash vaje para. Punë së dyta, unë gjykoj që bashkia e Tiranës është shumë thon çështja më serioze politike e afërt. Po. Që është. Domethënë ne do ta marrim seriozisht sepse qofse në bashkitë të tjera ka dhe i komponent lokale drejt këtu çështja është puro politike. Çka më domethënë kush merr Tiranën ka marr zgjedhje, ka marr. Leonard Cohen thoshte në fillim maj Manhattanin, pastaj e kapim dhe Berlinin. Po. Edhe ka pasur. Me qenë fjala regjia, zoti Shej është fan si Stonesave, i Rolling Stonesave, se nuk e di çfarë Stones. Jo, po megjithatë edhe Cohen do ta pranoja më qe. Po edhe Cohen durohet, po jemi ende jo, është mëngjes për Cohen. Po. Me qenë fjalat e çështjeve të mëngjesit, Rama Dje ju përgjigj një komentuesi në Facebook, unë ndryshe nga tjerët nuk kam frikë nga reforma në drejtësi, ka thënë Rama. Ja, i vetmi që i vdes. I vetmi që i vdes, sepse do po da marrë kështu në analizë për te i trimërisë të Ramës. Do me thënë, Rama është i vetmi njëri që ka 20 vjetë pushtë. Që i vetë vetio që po ti... Po fikë 20 vjetë. Ti duhet kesh frikë. Se mos ta them kështu për paralelizme se duhet që i vetmi që s'ka mund t'je mund. Se kam lënë pushtetin 96. Do të thotë kam 22 vjet që sfirmos asnjë letër shteti dhe s'ka asgjë që më tremb, s'ka. Nuk kam as çfarë të jap atyre të korruptuar, as kanë çot më japin ato mos, s'ka asnjë lloj. Gratë çfarë të marrin ditë. As kanë çot marrin, kam një apartament aty tek Llallën. Bukur, kam një apartament aty ka Livisha, shikoj se më rrojë, se mund vin ta marrin qetësisht. Do mbënin der. Ndërsa ky njerëj ky thot teatri më të madh. Prandaj është i pabesueshëm. Se ky është gënjeshtar në ekstrem. Ose ka gjithë gënjen këtu në politikë nga pakë. Kush më shumë, kush më pak. Ky ka 20 vjet që është. 20 vjet këto pallate që janë dhënë me leje pa leje ndërani. I ka dhënë. I ka dhënë ky. Marrën. Qoftë janë bërë me rregull ose janë bërë pa rregull, i ka bërë ky. Ky ka 6 vjet që është në qeveri, në qeverinë më të korruptuar me gjithë akord. Nuk ishin në shkëlqim dha ato përpara. Mandatin e dytë pati elemente sa dush sa i punë. Po sigurisht, ka degradim automatikisht. Një dekadencë. Po i themi, tamam. Jemi kështu si i Roma në kulmin e rënjes së vet. Tamam, dekadencë. Puna që Roma pati vetëm një rënje. Po, ishte fatale. Totë, ndërsa ky dhe ky thot papikturbi që këto thot nuk kam, nuk i trembë mund. Ky i trembet çdo firmë që vën ky është për burg. Ky është do mjaftote teatri që ta fusin 4 herë në burg. Zotë që në pjesën e parë të emisionit dhe ju e keni kuptuar që unë kaloj nga temat shumë serioze në ato më pak serioze dhe rikthehem, po flisnim për femrën më seksi shqiptare, për mendimin tuaj, cila është femra më, për mos përdorur të njëjtin term, më simpatike që ju do të citonit në parlament dhe jo vetëm, për ta shtensionuar pak bisedën tonë politike? Kujtë ka, me thënë të drejtën, kështë parlamenti sotëm ka... Ka se kanë më futë në gosat të reja. Kjo është qështja. Ka disa, dhe kjo më bëmë për shërsi. Kur kam hyrë në 92-shin, parlamenti shqiptar kishe gjithse 11 gra. 10-12. Që nuk është se shqyëshin për bukurim. Jo, kishe dhe disa që ishin më të pashme, më të shumë. Po në fakt pse? Sepse nështë a kemi ka bunde në të kodë. Që kuptimi? Kjo e pamja jashme nuk është se lunë të një rol të madhë në atë politikën e asaj kohë. Sot është bërë dhe me thënë edhe kjo në i farë mënyre, që duhen burat pashëm, nuk shikoni që prokupimi, një nga prokupimet më të mëdha që kemi si shoqëri,
është mënyra se si vishet kryeministri. Po po po. A ndjajmë të pashëm përpara botës apo na ndjek bota nga mbrapa, ai kemi firmat o rrobat. Do thotë nga kjo punë me gjithmonë kemi lloj. Kjo është dekadencë, serioze. Gjithë kjo turbulencë që kemi brenda parlamentit me goca të reja me kështu. Unë jam. Nuk e keni një emër për mua? Po. Po di, unë kam zorshme të shi, kam fryqi. Nga që kam qef shumë, më këpëto mësë mi mbet hatri atyre të rrëve. Po dhe ato me siguri ju kanë qef shumë dhe nuk ju mbet hatri. Nuk, po ti do të, në kotë përpashme do të kishe arta, qef. Arta dade? Po sigur, për kohën ishe një. Ja, po e lejmë këtu me këtu. Talent arta dade, po, se mund t'ju aprish shien e mëngjesit dhe makbule të qeshëm. Ja, ja, nuk është punë. Ja, më dhaje një grue për nuk. Bëshaka, bëshaka. Kjo harta që thonë jo, për kohën sigurisht kishe një sharm edhe besoj që kam bërë. Një nga zonjat më sharmante në politikën shqiptare. Mirë, ja ke gjetur. Më duhesh një mbështetje. Sigurisht, prandaj janë mediat të patërica të politikës në kuptimin e mirë të fjalës. Unë e di që keni një agjend shumë të ngjeshur. Jemi bërë me këto ligjet e reja të gramatikës shqiptare lëmsh, digitale është me ligj. Unë ju falenderoj shumë dhe më duhet t'ju lë të shkoni. Ishte Dashamir Shehi, ishte dashur në kafein, një fjalë fundit për publikun ton? Ju uroj një javë mbarë, një ditë bukur, ditë e bukur, sepse mos ju rëndojmë shumë me kusturat e politikës. Kujt, çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çiftiri i komshinëve, personi i babait, çaja e bebit, data e kredisë apo shefi i ri? E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë.